E kemi fakte, kemi diskutuar dhe tjetër së bashku, po tashmë që po afrohemi, jemi shumë afër zgjedhjeve ditës së votimit. Tani, Partia Demokratike nuk ka kandidat, as në Lushnjë, as në Divjak, po ka këshill bashkiak. Tani, me gjithë hallin e madh që me zgjerë në demokrat në administrate dhe një pjesë e tyre mund keni ikur, është dhe ky hall i tjetër që demokratët janë të ndarë. Tani, kuj do të japin ata votën për sa i përket këshillit bashkiak? Po, të kjo pjesë, unë jam stoik dhe them Partisë Demokratike, numrit 9. Pat me që shtire fundit dhe nuk kemi dalë akoma nga heshtë elektorale, unë gjithkohës të kjo pjesë nuk kam qëduar. Unë të kam thënë gjithkohës dhe të gjatë gjithë intervjisave që kemi bërë bashkë dhe parë. Unë nuk lëviz nga Partisë Demokratike kushdo që është kryetari i saj. Pra do të jem gjithmonë nën siglën e Partisë Demokratike dhe kështu vazhdoj. Por në takimet që kemi bërë me kandidatën për herë të vërtetës dhe kandidati po gjithë palatitemi tregu korrekt, nuk kemi shkuar me të drejtën për Këshill Bashkiak, por kemi kërkuar që t'i kthejmë demokratët bashkinë, që gjykojmë që edhe vlerësuam që ka qenë më rëndësishme që demokratët vinë pushtet sepse me pra ju do votoni pra për kandidatin ju do votoni kandidatin e primareve dhe për Këshillin Bashkiak Partinë Demokratike numri 9. Po. Patjetër. Po. Pra me jo vetëm unë, por gjithë ata që janë në listën ose partinë e Partisë Demokratike që të votoni kështu. Patjetër. Jo të gjithë dakord. Kemi rënë dakord ne të Partisë Demokratike zyrtare që për vetëm kemi kërkuar mbështetje për numrin 9, do të mbështesim pa ekuivok dhe kandidatën e Partisë Demokratike në Lushnjë dhe Divjak.